Salat operative të policis në qarku në dursit vijojnë të presin dhe të menagjojnë gjdo dit një numër të konsiderua shumë telefonatash nga anaj qytetarve. Duke ju referuar statistikave të policis, një dit më parë në dy telefonat e salas operative të vënë në dispozicion të qytetarve për denoncimin e problemeve të ndryshme, janë pritur e trajtuar 89 telefonata. Si pas burimeve policore, pjesa më e madhe e telefonatave të bëra nga qytetarët, këta të fundit kërkojnë dimon e forcave të rendit, por problematika të caktuara që kanë të bëjnë kërësisht me rendin dhe qëtësin publike. Kështu gjatë një dite në dy numrat papages 126 dhe 129 janë realizuar 21 telefonata në të cilat qytetarët kanë kërkuar ndima po informacion nga shërbimet e policisë. 34 denoncime janë bërë për probleme që lidhen me qarkullimin rrugor, dy rast të lidhur me dhunën në familje, dy të tjera për zhurma në lokale dhe një rast për denoncimin e një grabitje. Burimet policore saktësojnë se në vitet e fundit numri telefonatave të realizuar nga anaj qytetarve në salon operative dhe numrat papages ka ardhur duke uritur, kjo për shkakt të ndërhyrjes në kohë të shërbimeve të rendit për zhidhen e konflikteve apo parandalimin e veprimtaris kriminale.